Jam kryeplaku i fshatit të Rrjoll. Ka disa ditë që banorët e fshatit të Rrjoll u bjenën në qafë. Forcat e renit, pa kënë kush prezent tjetër, me dokumentacion as me gjanve, që thjesht kena ardhë me një pretekst gjohë se do me ban kërmime. Pa ta kanë ban rapshime, kanë ban, nuk lejojnë njerëzit mu afrua, nuk e pushojnë punët, prona është e ty nësë ata me sa njihet i ka në dokumenta ata se nuk është e kanë shenë thonë, kem dokumente s'kon janë, dokumentet janë faktike. Momentin që u bën fije rezistencë, ata kapën shoqëruan rreth 6-7 veç, edhe punimet vazhdojnë atje me fjalë pa llon llogari kujna. Na të paktën duam zyrtar me kanë me thonë që je kjo tokë ka i këtë certifikat, një kjo tokë do të veprohet një shto për me u ballafaqua. Na thonë jena shtet, policia pa letra nuk e di se është aty, na nuk jena aty ja u zonë na aty, na të na zonë na ne. Na do me ditë kush aty e marr. Kush aty e marr, ta shtonë se na jena na me policinë. Pra sa vete janë shoqëruar në policinë? 6 janë mbrën me fjalë. A ka pasur një përplasje kundrejt nga policia me banorët? Jo, ka dashur me u dal fadroma që mos me vazhdo punën për pa marrë vesh. Ta shtonë edhe këta i kanë shoqëruar. Forcërisht i kanë mund makinë, i kanë ashtu. Na kena dalë tash në shtetjet tyne, atje puna vazhdon. Pra Kristiani qëmë, ju kiet vetë atje dishmitar se si kje gjenja, direkt sa i këtjo, ata dikun muar një urdhen, u bon gardë si kur të lujnë në Shqipni, Serbi nuk ka për të bon në shej, u mrojtën polis me skafonda me mrojtëse, tash i këta na palu nuk kur kanë, vetëm të munu, mos me ilon me nezmitet e punës, ata i kapen djalin temë. Atë jo kryeplakun, po këtë meken që e kena ma që janë përfajsu, si jo një kryesis me letra, 5-6 vetë, për forcë, për shjani kanë qurë putën në pugon, tash na dulme direkt prej atje, sa t'ikim prej to, prap të shkojmë atje, sepse na nuk do na me lëshu tokën tonë. Kërkojmë që t'lirohen i ta, po i ta duhet me dalë se pasha zotën i kanë kapë, për krash që rëshjoni i kanë kapë si nuk di me të thonë, veç me paken jo atë, thash bilesi se tha me njarit me nëllë një, me i pa vetë me së tuj, se qa u bon. Tash i për zotën në zdive që mu falenderu ju, e me mujtë për në ndalë janë ta, e shkojmë prap janë tje ku i një kene dhe ju sëtë me ne. Ju do të vijoni sërisht i ndaloni pasha zotën, po na do të vijojmë gjithë ditë e ma shumë do t'jena, sepse po kërkojmë vesh tokën tonë. Ne na kanë metë në qafë, duhet me nga grabit tokën, pa fe lidhjet kur kun certifikat tonë e kanë, as kanë letë, as qesin, i tha me bile njëjtë prej aty në policëve, po pse si njët një intervjist njërit? Ja, tha, nuk kena drejt në me thonë kur i vojnë intervjistit. Po ne, a muni me në thonë ki kena i këtë letër dhe po mërojnë filanin. Nuk mërën, nuk gadzën se ka mërën, veç mos me të lonë kanë bloku rrugën, në besën zotin, mos me të lonë me shkua as te baktia, as ku ke punë tua. Mos e keni kjo, kena najt, dhe më thonë, kena najt edhe pak një i qërë kuret, ma pa një në armatos, derin fyt, me armë tëne. Kanë marrë telefonata për ku i kanë marrë për me kanë gati për me vazhdo punimet. Mrapa në kanë hi me vazhdo punimet, me njëzë kavatorat, me njëzë ato, mjetët e punës. Edhe na përminal me nalua punën, ata kundrejtesh, me najt një metër lërgë tëne. Na u nalë, na u sulme për me vazhdo punën, për me nalë për me vazhdo punën, ma të qëllim që kena ardhët që do të vinë prapë, që do t'jena prapë. Pa për dërdhun pas gjanë. Kanë qësnua, kanë qësnua 27 vetë, edhe 2-3 kushnit mitë. Përcërisht, pas një drejtë. Pavarësisht shoqërimit që është bërë për 6 personat pakën ditën e sotme, ju do të vijoni Do të vijojmë, po. Zonin ndërtimet? Do të vijojmë. Unë kam kanë një dënum edhe për këtë çështje edhe në vitin 2018, ku kam bërë jam dënuar edhe 4 muaj burg, kam bërë 1 muaj burg. Ndaj zotit Fatmir Shpellsa, që na kena dhënë, domethënë, që nga vitin 2018, kur ai ka ardhur te prona jon, na kena xhir, e kena thënë, është prona jon. Dhe i kena ai ka bë denoncim ndaj meje, ndaj që më ka dhunuar, më kanë bërë dëmtim pronë tek ne gjona domethënë pa lidhje. Edhe unë jam kanë dënuar 4 muaj, kam bërë 1 muaj burg për ta. Emër më lutem? Kastrer Shuman. Go,
Të lutem i nderuar qytetarë. Okej, ajo të Bravo. Puntone kalojë. Kalon për ditë. Kalon mbrapa, fare, nuk vjen. Fare, nuk kemi vetëm sa. Kemi toleruar me presën absolutisht. Ju lutem na lini të ndëtyrë. Ka detyrën na kena dhënë si na doktor. Vazhdo, ec. Ata që nuk kuptojnë, ne nuk merrem me këtë. Vai cosa ti? Vai come sempre più duro. A pa pse rrinë atje mor? A pa e filman dikush? Mos e prek. Se të shtë? Mos e shtë. Si shtë njëri mor? Sa të shtë mor? Se prek me dorë mor? Se prek me dorë ti? Se para ti? Pai ka sa ti? Pai pa mos e prek me dorë. Pai pa hise o tunte. Hise unë njëte. Ta hise mor. A do në wasëm theva unë, ka dal pai. Mos e prek. Atë hise ti tu, nëse vjen, që buja trash. Nëse vjen. Se pa përset. Që po të rrini, mama, pashtu. Problemi nëse për kusin futbol. Hapru, Kusin futbol, Mere, ka dhe me i qua, mërë.
Vazhdoni.